macet, si kurse dhe kafshet e tjera shtëpiake, sjellin dashuri, qetësi dhe atmosferë pozitive në shtëpin e se cile që i mban. E ato janë shumë të preferuara për pastërtin që i karakterizon, por edhe për faktin se nuk kërkojnë kujdes të veçantë. Atoma dje shpesh cilësohen edhe si mendje madhe, pasi kërkojnë vëmendje vetëm atëherë kur u vjen qefi i vetë. E sa i përket anës shëndetësore, vetëm duke pasur pak një uri të përgjithshme për kujdesin ndaj kafshëve dhe duke ndjekur këshillat e veterinarit, macja juaj do të gëzojë shëndet të plotë. Veterinari, si Latin Mjeku, tregon disa këshilla shumë të nevojshme për ju që keni mace në shtëpi, apo është në planet e juaja që ta merrni së shpejti. Duhet të qëndroj për 6 ose deri në 8 javë në anavete, pas vetëm në këtë periudhë kohore fiton imunitet aktiv ose që quajmë ne për këtë periudhë kohore, pas që dihet se çumshi i nënës është shumë specifik, i cili edhe i mundëson rregullimin e organizmit, në të njëjtën kohë ushqyeshmëria adekuate e saj, edhe mbron prej shumicën e infeksioneve të cilat mundet më paraqit në këtë kohë. Duke pasur parasysh që macja nuk është qenie njerëzore, prandaj nuk duhet të ushqehet si jo, e aq më pak me mbetjet e ushqimeve tuaja. Kemi disa pyetje të cilat vazhdimisht na bën klinikën tonë, ku ushqim me ushqim shtlopës, mande kemi zbut këto me ujë, se kemi dhënë edhe disa prej konserva apo suplementeve tjera. Në klinikën tonë zakonisht japim këshilla që këto ushqime mos të aplikohen, për shkak se nuk shkojnë favorin në macës ose mund me shkak të probleme tjera. Shumicën e pyetjeve neve që na adresohen është maca ka hangër shumë, është frymëbarkë ose kemi edhe diare. Duke ditur se çumshi i lopës përfshin ndaltë kot laktozës, kjo nuk do të thotë që është ushqim aq i posaçëm për ushqimin e kësaj. Pasi që tek hotele do të thotë përfshinja ndaltë laktozës nuk mund të absorbohet ose do mund të shkaktojë këto probleme, qoftë me diare ose me probleme shëndetësore tjetër. Në momentin kur e adaptoni një mace, qoftë racë apo edhe nga rruga, hapi i parë që duhet ta bëni është ta dërgoni tek veterinari. Këshilla ime si veterinar është maci të bëhet patjetër në kontroll, të shihet domethënë gjendja e përgjithshme e saj, pasi që ne e dimë se shumica prej tyre ballafaqohen me qoftë me infeksione sekondare, qoftë me parazit jashtëm ose edhe parazit mbrapsht, apo natyrave të ndryshme. Në kontroll edhe një informacion i cili kishë me qenë njërës e kërë një shumë i mirë për pronojnë dhe për kujdesin e sojna, e mbronë dhe më thonë edhe jetë gjatësin e sojna dhe problemet sa të mund më hasma të tje. Ne i sugjeron që imunizimi i kafshëve të fillon dhe më thonë kryesisht prej moshës 6 dhe 8 javshëve, kjo është dhe më thonë shkon me seanca që janë vaksina për mbrojtjen kryesisht prej smundeve cila ma të shumë të këto atakohen. Të rritëm pak, macet fitojnë një imunitet më të madh dhe nuk kërkojnë kujdes dhe kushtet të veçanta, por përshtaten shumë mirë me gjendjen e shtëpisë, me kushtet specifike dhe higjienën e përgjithshme. Macat nipin si mbretreshat e pastartisë dhe zorherë do më thonë është me gjithë një macet cilë është e papastër ose mëna me thonë është me një problem caktum. Janë mjaft leta për mirë mbajtje, nuk dojnë në një kështi për kujdesje të veçantë, shumicën e aktiviteteve kjo i kryen vetë dhe me të vërtetë sjell një kënaqësi në familje. Sidoqoftë, macet mbesin shumë të dashura për njeriun dhe mesatarja e jetëgjatësisë së tyre është 9 deri në 13 vjetë.